Të dashur teleshikues, ju përshëndes. Po japim lajmet në televizionin 4+. Tela ka bllovarën mbi kokën e qytetarëve duke rrezikuar jetën e tyre çdo ditë. Qytetarët shprehen të friksuar se ka edhe tela elektrik, ndërkohë autoritetet heshtin. Në Lushnjë, rrjetet e telave Merimang varen mbi kokat e banorve, po të zgjasësh dorën edhe mund t'i prekësh. Mungesa e sistemit të kablove elektrik që varen mbi kokat e banorve është kthyer në një problem shqetësues në qytet. Tela të zhveshur apo të pa izoluar mirë, tela që zgjidhen dhe bien mbi qytetarët mund të kthehen në burim fatkeqësie në çdo moment. Përbëjnë rrezik, thon banorët, pasi ka edhe tela elektrik. Nuk e dim kush e ka kompetencën të vijë të rregullojë se ne nuk mund të ndërhyjmë vet, por autoritetet heshtin. Mungesa infrastrukturës së nevojshme për rrjetet kablore është problem edhe në pallatet e reja, jo vetëm në pallatet e vjetra. Në këtë lëmsh telash ndërthuren kablot e telefonisë, internetit dhe jo rallëher ato të energjisë elektrike, duke shtuar pasigurinë për shëndetin si dhe shëmtinë e fasadave të qytetit. Dy shkrimtarët e reja, nxënëse në shkollën jo publike në nënshkruesi pavarësisë në Bisefa, promovuan sot romanin Kur mund të shoh përsëri, i shkruar nga Ilda Ndoni dhe librin me poezi dhe proza poetike për te shikimit, i shkruar nga Ingjiliana Muço. Shkolla jo publike në nënshkruesi pavarësisë në Bisefa përkra dhe nxit gjithmonë talentet e nxënësve që frekuentojnë këtë shkollë. Ilda Ndoni dhe Ingjiliana Muço janë dy nxënëset e kësaj shkolle që promovuan tek shokët dhe mësuesit romanin Kur mund të të shoh përsëri, i shkruar nga shkrimtarja e re Ilda Ndoni, që flet për luftën në Ukrainë, dhe librin me poezi dhe proza poetike të shkrimtares tjetër të re Ingjiliana Muço, që titullohet Për te shikimit. Unë kam nisur të shkruaj që fëmijë, pra që e vogël. Fillimisht kam shkruar poezi të shkurtra që përkonin dhe me moshën time. Duke u rritur, fillova të përmirësohesha dhe arrita të kuptoj që vërtet përkas në fushën e poezisë, pra në fushën e tërësisë në tërësi, dhe se është më shumë se një talent poetik. Nëpërmjet vargjeve arrit të shfaq atë çka fshihet brenda meje dhe sigurisht të shpreh gjithë atë kompleksitetin e emocioneve. Për karime, të prejnë dara në tërë kareale dhe doja të lejduit që të ndjenin pak më tepër të luftën dhe tavolën e fare. Shokët e shkollës lexuan disa fragmente proze dhe recituan vargje nga të dy librat e sapo prezantuar. Një pasqyrë veçantë e shpirtit që çdo kush e zotëron është pjesa më e sinqertë. Shpirti arrin të flasë për mes syve, se në përmjet tyre arrin të transmitoj shumë gjesi. Të gjithë mund të gënjejnë në forma nga motin zaret, por syri nuk gënjen dot, sepse ai është pasqyrë e shpirtit, ku do na nderoj, aturpëroj. Mos i kris pasqyrat e shpirtit. E di që nuk është e lehtë, asgjë nuk është e lehtë, ndaloj përsëri. Dizat po e mbështillin dhe fytyrën e saj, së bashku me fustanin e bardhë. Por ne kemi lindur për të përballuar më të vështirën, dhe njeriu është qenia më e fortë që ai ka krijuar ndonjëherë. Ti je, të gjithë ne jemi. Mund t'ja dalim ban, nëse besojmë tek një ardhmë më e bukur. Nëse besojmë tek vetja jonë. Nëse duam të zbulojmë më tepër, gjithmonë ka një dritë në fund të errësirës. Në fund të takimit, mësuesja e lëndës së gjuhës shqipe dhe letërsisë Jonida Xharo përgëzoi vajzat për talentin dhe rrugën që kanë nisur. Ajo është farë më ra në sy që është vërtet për të vlerësuar te romani i Lidët, është më nëse si ajo ka ngritur rrëfimin. Nuk ka ngritur një rrëfyes, ka ngritur tre. Tre personazhe që i marrin ngjarjet me radhë dhe rrëfen. Gjë që tregon për një stil të lartë artistik, siç e bën shkrimtarët e mëdhenj që ne i studiojmë sot në letërsi. Është vërtet për të vlerësuar, është për të krahasuar, të dyja vajtat janë për të krahasuar me poet që ne i vlerësojmë dhe studiojmë dhe që kanë bërë emër dhe kanë ngjurmë në vendin e tyre. Kështu që i përbuzoj, i uroj suksese të mëtejshme, na kanë nderuar, jemi krenare që i kemi nxënëse të shkollës sonë. Goditen dy rastet të tjera të organizimit të kundërligshëm të lojrave të fatit në Lushnjë, në kuadër të mega operacionit sundimi i ligjit. Vinin baste sportive me celular në dy lokale në lagjen Loni Dhamo, arrestohet një 22 vjeçar dhe procedohen penalisht 4 shtetas të tjerë.
Mega operacioni sundimi i ligjit vazhdon me kontrollen në lokale ku dyshohet se organizohen dhe luhen lojra fati, në kundërshtim me ligjin. Specialistët për hetimin e krimeve ekonomike financiare të DVP Fier goditën dy raste të tjera të kësaj veprimtarie. Në kuadër të mega operacionit sundimi i ligjit për këto raste, u arrestuan në flagrancë shtetasi EG 22 vjeç, si dhe u referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimi në gjendje të lirë për shtetasit GC 46 vjeç, AG 44 vjeç dhe GM 28 vjeç dhe për një 16 vjeçar. Këta shtetas u kapën në flagrancë në dy lokale në lagjen Loni Dhamo, njëri prej tyre në pronësi të 46 vjeçarit. Teksa vinin baste sportive me celularët e tyre që u sekuestruan si provë materiale. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Fier. Për veprime të mëtejshme për veprat penale, organizimi ose ushtrimi i veprimtarive të lojrave të fatit në kundërshtim me ligjin, vënja në dispozicion e lokaleve për lojra të palejuara dhe fshehja e të ardhurave. Në Fier finalizohet operacioni policor i koduar procesi. Krimi ekonomiko-financiar i drejtorisë vendore të policisë Fier në bashkëpunim me prokurorinë e Fierit ekzekutuan masat e sigurisë, detyrimi për t'u paraqitur në policinë gjyqësore dhe ndalimi i daljes jashtë shtetit për 6 shtetas, 3 doganier dhe 3 biznesmen. Operacioni policor i koduar procesi u finalizua me sukses pas një pune të mirë fillt hetimore disa mujore nga sektori për hetimin e krimeve ekonomike e financiare të drejtorisë vendore të policisë Fier. Si rezultat i operacionit u bë ekzekutimi i masave, detyrimi për të paraqitur në policinë gjyqësore dhe ndalimi i daljes jashtë shtetit për 3 shtetas, të cilët në periudhën 2014-2016 dyshohet se kanë abuzuar me detyrën doganier në degën doganore Fier. Konkretisht janë shtetasi RSH 47 vjeç banues në Tiranë, shtetasi IY 51 vjeç banues në Fier dhe shtetasi EG 37 vjeç banues në Fier. Gjithashtu u bë ekzekutimi i masave të sigurisë, detyrimi për t'u paraqitur në policinë gjyqësore dhe ndalimi i daljes jashtë shtetit për 3 shtetas biznesmen, MK 70 vjeç banues në Berat, AB 56 vjeç banues në Tiranë, SP 60 vjeç banues në Tiranë. Nga hetimet e kryera ka rezultuar se shtetasi MK, SP dhe AB në periudhë të ndryshme gjatë viteve 2014-2016 për llogari të shoqërive tregtare në administrim të tyre kanë kryer pranë degës doganore Fier praktika zhdoganimi të mallrave me origjinë nga Kina. Procedurat e zhdoganimit janë kryer në të gjitha rastet pranë degës doganore Fier nga ana e doganierëve shtetasve RSH, IY dhe EG. Në kryerjen e procedurave të zhdoganimit në degën doganore Fier nga ana e administratorëve të subjekteve janë paraqitur fatura të falsifikuara. Në përfundim të hetimeve është dokumentuar veprimtari e kundërligjshme e të 6 këtyre shtetasve, të cilët në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë kryer procedurën e zhdoganimit pa kryer verifikimin e mallit dhe kanë shmangur detyrimet doganore në vlerën e 10.016.364 lekë të reja. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Fier për veprime të mëtejshme. Në Kosovë sot hyri në fuqi rregulloria e Bankës Qendrore mbi pagesat me para të gatshme. Rregulloria që lejon pagesat me para të gatshme në Kosovë do bëhet vetëm me euro dhe ka nxitur shqetësimin e Beogradit dhe përfaqësuesve politik të serbëve në Kosovë. Sot hyri në fuqi rregulloria e Bankës Qendrore mbi pagesat me para të gatshme në vend, por la të hapur mundësinë për një periudhë kalimtare për zgjidhjen e shqetësimeve të komunitetit serb që vazhdon të përdorë dinarin serb. Qeveria e Republikës së Kosovës është e përkushtuar që periudat eventuale tranzitore të sigurojnë që qytetarët të adaptohen sa më shpejt, sa më lehtë dhe pa dëmtime. Mekanizmat e qeverisë që kanë bërë obligim zbatimin në praktikë të kësaj rregullore do të fokusohen në plotni që në këtë fazë tranzitore të investojnë më shumë në informim dhe edukim të bizneseve dhe qytetarëve e jo në masën dëshkuese nga dita e nesërme. Rregulloria që lejon pagesat me para të gatshme në Kosovë, që bëhen vetëm me euro, kanë nxitur shqetësimin e Beogradit dhe përfaqësuesve politik të serbëve në Kosovë, të cilët vlerësojnë se ky vendim rrezikon mbijetesën e komunitetit serb. Diplomatët perëndimor në Prishtinë i kërkuan Kosovës shtyrjen e zbatimit të rregulloresë së Bankës Qendrore, derisa të zgjidhen çështjet që sigurojnë se askush nuk do të dëmtohet mes shqetësimeve se vendimi mund të rrisë sërish tensionet në marrëdhëniet Kosovë-Serbi. Presidenti i Kosovës, Vjosa Osmani, tha se për të zbatuar këtë vendim në tërësi, Kosovës i duhet mbështetja e aleatëve. Për secilën çështje që ka të bëjë me veriun e Kosovës, me shtritjen e suverenitetit dhe me sigurinë e shtetit ton, ne sa herë kemi aleatët tanë në krah,
atë realizohen edhe këto sfida, te kalohen këto sfida dhe realizohet mbrojtja e kushtetutës sonë në tërsi. Zëvendës Kryeministri Bislimi tha se duhet të hapen kanalet e komunikimit ndërmjet Bankës Qendrore të Kosovës dhe asaj të Serbisë për të lehtësuar këtë proces. Guvernatori i Bankës Qendrore të Kosovës, Ahmet Ismaili, tha më herët se institucioni që ai drejton është i gatshëm për bashkëpunim dhe nënvizoi se rregulloria nuk është kundër asnjë komuniteti, por në funksion të mbrojtjes së sistemit bankar, nga kartmonedhat e falsifikuara dhe veprimtarit që financojnë terrorizmin dhe pastrimi i parave. Shtetet e Bashkuara të Amerikës shqyrtuan vet krijimin e një shteti të pavarur palestinez, pavarësisht kundërshtimit të Izraelit. Shtetet e Bashkuara po ndjekin një politikë aktive për krijimin e një shteti të pavarur palestinez, me kushtin që ai të afrojë garanci sigurie për shtetin hebre, pavarësisht kundërshtimit të këtij të fundit. Departamenti i shtetit, sipas Reuters, pohoi se po bashkëpunojnë me partnerët në rajon lidhur me të gjitha alternativat. Zëdhënësi Matthew Miller në një konferencë shtypi tha se përpjekja ka qenë objektivi i administratës së presidentit Joe Biden, po përpiqemi në mënyrë aktive për krijimin e një shteti të pavarur palestinez me garanci reale sigurie për Izraelin. Sepse ne besojmë se kjo është mënyra më e mirë për të sjellë paqe dhe siguri të qëndrueshme për Izraelin, për palestinezët dhe për rajonin. Ka një numër mënyrash për të arritur këtë, një sër hapash që mund të kryhen për ta përmbushur këtë objektiv. Kemi një gamë të gjerë alternativash të cilat po i diskutojmë me partnerët tanë në rajon, si dhe me partnerët e tjerë brenda qeverisë amerikane. Kreu i diplomacisë amerikane Antony Blinken i bëri një kërkesë departamentit që ai drejton për të zhvilluar një analizë të thelluar e për të dalë me alternativa lidhur me politikat mbi një njohje të mundshme amerikane dhe ndërkombëtare të një shteti palestinez pas luftës në Gaz. Britania e Madhe mbështet Shtetet e Bashkuara të Amerikës në këtë nismë. Ministri i Jashtëm britanik Cameron i tha një grupi ligjvënësisht të Mbretërisë së Bashkuar se Londra, aleatët e saj dhe Kombet e Bashkuara do ta shqyrtojnë çështjen e njohjes së një shteti palestinez. Pas masakrës së Hamasit në 7 tetor, zërat për nevojën e krijimit të një shteti palestinez me shpresën se kjo do të sjellë stabilitet në rajon janë shtuar. Ky ishte edicioni lajmeve për sot. Lajmet i gjeni edhe në internet në websajtin 4plusmedia.tv. Mirupafshim.